Majoranca ka rrëzuar një nga kushtet e opozitës për t'u rikthyer në normalitet kuvendit. Amendimin e ligjit për funksionimin e komisioneve hetimore parlamentare. Demokratët kërkonin që nëpërmjet ndryshimit, t'i pamundsonin majorancës bllokimin e komisioneve, duke cilësuar të miratuara vendimet me shumicë të thjeshtë, edhe në mungesë të shumicës. Kjo kërkesë nga ana e majorancës u cilësua në konflikt me çdo parim kushtetues. Këto ndryshime synojnë të zhbëjnë tërësisht kuadrin kushtetues dhe ligjor të veprimtarisë normale të parlamentit. Çfarë ndodh kur kryeministri nuk do që të kontrollohet veprimtaria e kryeministrit? Asgjë. E bllokoi. Të gjesh përplasje me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese dhe me kushtetutën është vërtet fantazi e shtyr. Do të kërkosh shumë në skajet e fantazisë dhe ta gjesh këtë. Deputeti socialist Paneli Majko ishte kundër demokratëve në kërkesën e tyre, por bie dakord me ta se komisionet hetimore parlamentare kanë dështuar dhe janë bllokuar në vazhdimsi. Në Shqipëri, komisionet hetimore nuk kanë funksionuar asnjëherë. Ato kanë qenë komisione diskredituese sa komisione hetimore. Diskutimi i iniciativës së saj ligjore riktheu opozitën në Komisionin e Ligjeve pas disa javësh bojkot, pa le të përfshinë në debat për armën e deputetit Strazimiri gjatë protestës opozitare tek liçeni. Kush guxon të shkojë me pistolet, duhet i tregohet vendi si gjithë qytetarëve të tjerë në Republikën e Shqipërisë. Për sa i përket çështës së dy koburave që un kisha në brezat ditë, dhe të ligjit që duhet të funksionojë, dhe të dekriminalizimit e tjerë më radhë. Me këtë çështje po merren shokët e sigurimit. Unë sigurisht po e ndjek dhe në rrugë partije, po ti e kupton që shokët e sigurimit do të bëjnë punën e tyre njëherë. Në mbledhjen e së martës, Komisioni i Ligjeve do diskutojë një tjetër kusht të opozitës, amendimin e ligjit të dekriminalizimit, që synon të përcaktojë si rast ndalues edhe rastet kur një zyrtar arrestohet në flagrancë për një krim kundër jetës.